Ndërtimi i termocentralit të ri, pra projektit Kosova e Re, është dëmi më i madh që i është shkaktuar Kosovës edhe popullit të Kosovës pas lufte. Pra, s'ka goditje më të madhe që i ka ndodhur Kosovës. Anulimi i një termocentrali prej 500 megavatëve është jo vetëm dëm energjetik, është dëm në siguri, është dëm në pavarësinë tonë politike, por edhe në çdo sferë tjetër të jetës sonë. Shkaktari ose arkitekti kryesor i anulimit të këtij projekti 500 MW me qymyr të Kosovës e me çmim 80 euro të megavatit është Albin Kurti edhe grupi rreth tij. Kosovën, Albin Kurti dhe grupi rreth tij e ka lënë pa një termocentral të ri 500 MW. E ka dorëzuar pavarësinë energjetike të Kosovës, dihet mirëfilli ku. Ky është një fakt që askush, askush, asnjë në këtë sallë nuk mund t'i ikë e t'i bëjë bisht. Kjo është një e vërtetë, e cila kurrë s'ka për të ndryshuar. Dikush është kujdesur me vite të tëra të mos e lënë Kosovën të prodhojë 500 megavatë energji me qymyr të vetin, me çmim 80 euro, pra ka punuar. Serbia nuk ka krijuar fitore më të madhe ndaj Kosovës pas ‘99-ës sesa këtë dështim të termocentralit të ri 500 MW dhe pastaj dorëzimit të Kosovës te Serbia. Kjo është e vërtetë, ju lutem! Krejt VV-në e lus, çdo anëtar të VV-së e lus, interesohuni rreth kësaj çka po ju them. A e kam për inati, a e kam se duhet me e thënë. Këtu janë njerëz në këtë Parlament të ulur që e kanë shkaktuar këtë goditje ndaj Kosovës. Edhe s'mund të fshihen dhe s'kanë për të mundur të fshihen. Nuk kanë marrë masa pas ardhjes së tyre të prodhojnë, të krijojnë burime të reja energjetike. E a e dini pse? Sepse, rreth tyre janë grumbulluar mafia energjetike e Ballkanit, e të cilën e dominojnë serbët dhe këtë e dinë shumë mirë të gjithë në këtë sallë. Dhe ata, bashkë me njerëzit e afërm të Kurtit, Lidhja e shkurtë Kurti-Dejona Mihali, krijojnë kompani çdo dy javë. I regjistrojnë në Shqipëri, i bien në Kosovë, kompani fantazmë. Njëra e ka emrin Noa, tjetra e ka emrin NTMT, e kështu me radhë. Po të gjithë në këto kompani është një i afërm i Albin Kurtit, i strukturës së tij, i njerëzve të tij, i Dejonës. Janë kujdesur, pra kjo mafia energjetike për ta mbyllur qarkun e tregtisë me energji. Janë kujdesur t'i kontrollojnë të gjitha institucionet që kanë të bëjnë me energji. Askush prej juve këtu s'mund ta emëroni dikë në KEK deputet, as ministra të VV-së. Në KEK vetëm Albin Kurti dhe Dejona vendosin. Në ZRRE vetëm Albin Kurti dhe Dejona vendosin. E tani edhe në KOSTT, një nip i ministrit është kryeshef, e me ligjin e ri po i propozohet Kosovës të mos i raportojë KOSTT-i Parlamentit, por t'i raportojë Qeverisë, se po duan ta mbyllin qarkun e tregtisë së energjisë edhe t'ia lënë në duar e lira mafies energjetike të bëjë edhe më keq me Kosovën. Nëse këto fakte nuk qëndrojnë, nëse kjo nuk është e vërtetë, hajde t'i diskutojmë sot këtu. Ju lutem, ajo që pse po jua them këto fjalë në Parlament juve sot këtu? Sepse, kaluan gjashtë vjet, po duhet t'jua mbajmë mend çka na gjen pas gjashtë vjetësh. Duhet t'jua mbajmë mend, të mbajmë përgjegjësi. Kaluan gjashtë vjet, më 1 janar 2025 ka pasur të fillojë punë 500 MW termocentrali i ri, teknologji e re, pa ndotje, e me çmim 80 euro. Sikur t'ia fillojmë sot të mbarë, kushdo që është në pushtet, për pesë vjet, për katër vjet, mund të prodhojë energji në Kosovë me qymyr të Kosovës, me çmim tonin të Kosovës, e jo të na dorëzohet te armiqtë tanë e ne të blejmë prej tyre, e ata të bëjnë çka të duan me ne, me çmimin e energjisë, përfshirë hajnat e tyre që janë mbledhur rreth shefit të Qeverisë. Deri kur ne duam t'i heshtim këto? Deri kur ne duam t'ia tolerojmë njëri-tjetrit? Unë nuk po them mos rrini në parti të atij që e ka bërë këtë, por po ju them brenda jush, diskutoni çka është duke i ndodhur vendit. Mos lejoni në emrin e juaj të gjithëve të ndodhë kjo masakër energjetike që është duke i ndodhur këtij vendi, e që është duke ndodhur në vazhdimësi e para neve. Nëse nuk ndërmarrim veprime sot, pasojat kanë për t'u thelluar, dëmet kanë për t'u rritur. Energjia nuk është vetëm energji. Ju e dini më mirë çka po ju them të gjithë, është siguri dhe është pavarësi politike. Kjo nuk është rastësi që i ka ardhur Kosovës një situatë e këtillë që ne të kemi dimrit ende reduktime pas kushedi sa vjetësh, që mos me ditë sa do të na vijë çmimi herën tjetër dhe kuptohet mos të japin llogari kompanitë që i kanë dy vetë që janë fantazmë, që sot regjistrohet, për disa ditë i bën qindra milionë qarkullim dhe zhduken. Unë nuk e hesht këtë, nuk e kam heshtur asnjëherë, nuk e bëj për inati të kurrkujt, po e bëj se qytetarëve të Kosovës u është rënduar jeta. E di që kryeministri nuk lodhet për këtë, se ai e ka gjetur formulën qysh ta marrë votën, e ka përgatitur një pako tash në qershor t'i shpërndajë do para, të cilat është duke ua marrë disa herë më shumë me këto çmime. Të dashur deputetë, Të dashur qytetarë të Kosovës, Edhe një herë e përsëris, ekziston lidhja e shkurtër e hajnisë në energji. Kryehajni është Albin Kurti, kryehajnesha është Dejona Mihali dhe vazhdon një listë e gjatë. Ju lutem, kujdes fjalorin! Zoti Haradinaj, ju lutem që të keni parasysh që të mos përdorni gjuhë të tilla në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Mos mendo që e përforconi argumentin duke përdorur gjuhë joparlamentare. Nëse ke kundërshtime ndaj politikave të Qeverisë, urdhëro bëje, por mos e keqpërdor edhe një herë këtë foltore të Kuvendit. Dhe, është hera e fundit që ta tërheq vërejtjen. Nuk ke asnjë replikë me mua. Asnjë replikë nuk ke me mua. Vazhdojmë me... E nderuar kryetare e Kuvendit të Republikës së Kosovës, Të nderuar deputetë të Republikës së Kosovës, Së pari dua të filloj duke falënderuar Zyrën e Rregullatorit për Energji, KEK-un dhe KESCO-n, të cilët janë duke punuar dhe kanë punuar në mënyrë që sivjet të mos kemi rritje të tarifave të energjisë elektrike. E di që disa prej jush e keni mirëpritur një rritje eventuale dhe jeni duke e trumbetuar këtë. Mirëpo, fakti është që Zyra e Rregullatorit për Energji ka propozuar një profilizim të kostove gjatë dy viteve, duke qenë se sivjet është vit më i vështirë për shkak se blloku B1 është jashtë funksionit për vendosje të filtrave, modernizim të turbinave, investim në kulla ftohëse dhe investime të tjera, të cilat do ta rritin dukshëm edhe prodhimin nga termocentrali dhe do ta ulin ndotjen. Ndërsa vitin tjetër situata pritet të jetë më e mirë, duke qenë se pas investimeve në këtë njësi, por edhe në njësi të tjera të A-së që do të bëhen sivjet, prodhimi do të jetë më i lartë. Pra, përkundër asaj që është trumbetuar dhe është proklamuar gabimisht se nuk do të ketë rritje sivjet, por do të ketë rritje vitin e ardhshëm, kjo nuk është e saktë dhe nëse e lexoni raportin e ZRRE-së, e shihni që profilizimi është bërë sepse do të pritej që sivjet të kishte rritje, ndërsa vitin e tjetër me gjasë të kishte ulje dhe rregullatori për të ruajtur edhe sigurinë e furnizimit, edhe për të ruajtur përballueshmërinë e tarifave dhe stabilitetin në kohë e ka propozuar këtë profilizim. Gjithashtu, duke qenë se kaq shumë flitet për çmimin e energjisë elektrike, dua ta them edhe një fakt. Çmimi i energjisë elektrike në Kosovë mbetet më i ulëti në rajon. Gjatë vitit 2025 ka qenë mesatarisht 8,17 centë për kilovat orë, ndërsa në Shqipëri ka qenë 11,6 centë, pra 41% më e shtrenjtë, në Maqedoni të Veriut 11,4 centë, pra 40% më e shtrenjtë, e në Serbi 11 centë ose 25% më shtrenjtë. Janë thënë shumë e shumë të pavërteta, mirëpo unë do të fokusohem më shumë te ato që i kanë edhe do shifra, pavarësisht që ato shifra janë të pasakta dhe të pavërteta. Për pjesën tjetër të përrallave që i thoni, me t'ju thënë të drejtën është shumë vështirë, sepse është e pamundur dhe e palogjikshme që ju të dilni edhe të shpikni gjëra, edhe unë të mundohem t'i kundërargumentoj. Ju lutem, qitni në tavolinë argumentet që i keni, qitni faktet që i keni dhe pastaj mund të flasim. Një prej gënjeshtrave më të mëdha që ju thuhen gjatë këtyre viteve e gjatë këtyre muajve është... ju lutem, mos bërtitni! Kurrkush s'po ju tutet, as juve, as juve të tjerëve që bërtitni nganjëherë. Është thënë një prej gënjeshtrave që është përsëritur më së shumti, e që qytetarët fatkeqësisht mendojnë që është e vërtetë, është shifra për shembull e importit të energjisë elektrike që është thënë 259 milionë euro që ka qenë vitin e kaluar. Ju e keni lexuar një grafik të një raporti të Institutit GAP, mirëpo nuk e keni lexuar edhe fusnotën, e cila tregon qartë që të dhënat e energjisë elektrike mund të përmbajnë edhe energjinë elektrike që kalon në Kosovë edhe tranzit. Këtë statistikë e bëni, këtë gabim ose këtë gënjeshtër e thoni vazhdimisht edhe duke iu referuar të dhënave as të ASK-së paraprakisht, ju lutem mos bërtitni as ju, as të dhënave... Në asnjë moment ministrja Rizvanolli nuk ka ndërhyrë në fjalën e deputetëve. Të cilat i keqcitoni besoj me qëllim. Ministre! Nëse i pyesni... Ministre, veç pak të lutem! Asnjë moment ministrja Rizvanolli nuk ka reaguar kur kanë folur deputetët e Kuvendit. Nëse doni të dëgjoni, ju lutem prisni që ta përmbyll fjalën. Kaq! Keni për të pasur mundësi të flisni prapë. Keni për të pasur mundësi të flisni prapë. Mos tentoni ta pengoni fjalën e ministres dhe as deputetit në anën tjetër kurdo që flet dhe kushdo që flet. Vazhdoni ministre! Importi në fakt ka qenë 167 milionë euro, që është 92 milionë euro më pak se sa që është proklamuar. Nuk e keni marrë mundin që të flisni për këtë. Është thënë 1 miliard është importuar gjatë mandatit, në fakt është importuar 621,8 milionë gjatë mandatit, që është 38% më pak se ajo që keni proklamuar. Tash, a po kthehem pak te importi edhe kapacitetet që po thoni që s'janë shtuar edhe te 1 miliardëshi. A e dini çka është shifër e saktë 1 miliard nga ana tjetër? 1 miliard janë investimet e proklamuara me letra në KEK që kanë ndodhur pas luftës në mandatin tonë. 1 miliard euro, zero kapacitete të shtuara. Me pak më shumë se gjysmën e këtyre investimeve në KEK aktualisht është duke u modernizuar termocentrali Kosova B, janë duke u shtuar filtrët, të cilët e ulin ndotjen, është duke u rritur prodhimi për 40% i KEK-ut dhe janë duke u rehabilituar komplet njësitet e termocentralit Kosova A. Si rezultat i kësaj, Kosova pritet të bëhet neto eksportuese e energjisë elektrike në vitin 2028. Ky është realiteti. A po flasim edhe pak për arsyet e rritjes së importit. Importi po rritet, është rritur vitin e kaluar për shkak se janë duke u bërë investime, të cilat nuk janë bërë për 40 vjet në Kosovën B, përkatësisht për 60 vjet në termocentralin Kosova A. Si rezultat i të cilave siguria e furnizimit do të përmirësohet, do të rritet jetëgjatësia e termocentraleve për 20 vjet dhe kjo bëhet me koston shtesë minimale. Arsyeja pse është zgjedhur kjo rrugë bazuar në Strategjinë e Energjisë 2022-2031 ka qenë se ka qenë opsioni më i lirë, i cili na mundëson që me rritje minimale prej 1 deri në 2 euro për megavat orë që KEK-u e shet, të mund të mbulohen këto investime. Ndërsa sivjet do të vazhdojnë investimet në bllokun B1, ndërsa vitin e ardhshëm do të vazhdojnë investimet në vendosjen e filtrave. Prapë investime të cilat nuk janë bërë për 40 vjet, jo veç për 20 e diçka vite. Prodhimi i KEK-ut keni thënë shpeshherë është ulur me qëllim për të importuar. Nëse i shihni shifrat reale gjatë viteve 2021, 2025... Prodhimi i KEK-ut ka qenë veç 1% më i ulët krahasuar me pesëvjeçarin paraprak. Mesatarisht ka 5,45 milionë megavatorë, krahasuar me 5,51 milionë megavatorë gjatë pesëvjeçarit të kaluar. Dhe, arsyeja pse është kjo është se gjatë kësaj periudhe, në vitin 2023 dhe në vitin 2025 ka pasur investime serioze që nuk janë bërë kurrë më herët, duke përfshirë këtu dilatimin e bojlerëve që ka qenë parakusht për investimin në modernizimin, në vendosjen e filtrave nga Bashkimi Evropian dhe në vitin 2025 investimet në bllokun B2 në modernizim të turbinës dhe investime të tjera. Pra, me të gjitha këto investime dhe me muaj të tërë që kanë qenë blloqet jashtë funksionit, jo për arsye tjetër, po me qëllim të rritjes së sigurisë së furnizimit dhe të kryerjes së investimeve që s'janë bërë kurrë më herët, kemi pasur një rritje të përkohshme të importit, por që është e përkohshme, e që e ardhmja do të jetë shumë më e sigurt për 20 vjetët e ardhshme, si rrjedhojë e këtyre investimeve që po bëhen tash. U përmend edhe qymyri. Sigurisht që përgjatë periudhave kur termocentralet punojnë më pak për shkak të investimeve, edhe prodhimi i qymyrit është më i ulët. Mirëpo, a t'ju kujtoj një gjë, sepse sektori i energjisë nuk ka filluar të funksionojë në verën e vitit të kaluar, deputete, kur ju jeni bërë eksperte. Edhe LDK-ja ka ekzistuar më herët, edhe ka qeverisur më herët, edhe sektori i energjisë ka ekzistuar edhe më herët. A e dini kur ka qenë rekord i ulët i prodhimit të qymyrit në Kosovë dhe i energjisë elektrike? Ka qenë në vitet 2016, më fal 2017 dhe 2018, kur është dashur të ndalen termocentralet, me urdhër të KPMM-së është ndalur puna në minierë, sepse nuk janë bërë shpronësimet me kohë dhe kjo ka qenë në kohën e qeverisjes së LDK-së. Edhe kjo ka qenë hera e parë dhe e vetme që kjo ka ndodhur në histori të Kosovës. Ndërsa aktualisht, përderisa flasim, rezervat në ton janë mbi, rezervat në KEK janë mbi 500 000 tonë, që janë në nivele optimale. U përmend edhe liberalizimi i energjisë dhe u aludua se liberalizimi i energjisë është bërë për të përfituar tregtarët. Është një manipulim i madh që është bërë dhe këtu është shfrytëzuar në mënyrën më të paskrupullt procesi i liberalizimit, i cili është bërë me ligj në kohën e qeverisjes tuaj, kur ka qenë kryeministër Isa Mustafa i LDK-së. Deputete, ju keni qenë ministre dhe keni votuar për këtë ligj. Ministri ka qenë i PDK-së, Blerand Stavileci dhe kryetari i komisionit dhe shumicën e keni pasur ju. Është marrë ai vendim, keni thënë që është i jashtëligjshëm. Të gjitha instancat.